Përshëndetje, a jeni mirë, që shjeni ju, që po kaloni në Kosovë? Besoj që ju kaloni mirë, me hirin e Zotit, me ndihmën e Zotit. E vërtet edhe unë po kaloj në Kosovë, në Kore, me hirin e Zotit. Edhe kam kryer pra karantinimin me ndihmën e Zotit. Ishte goxha e i vështirë. Por ata mundësi me kry karantinimi me sukses. Që shkeni do gjuar më këta rezultati negativ, prandaj mund të kryeja karantinimi pa problem. Pra para di e kam ardhur në një banes ku banon shoku im misionar, edhe sot do të lëviz në një vend tjetër, derisa të kthehem në Kosovë, do të qëndroj në atë vend. Pra sot, ne do të kemi shërbes për mes videos, pra ne të fillojmë e shërbesën me lutje. Le të lutemi së bashku. Zoti dashur, unë të falenderoj për hirin të për mëshirën tënde që ne mund të bëjmë shërbesën prapë për mes internetit. O Zot, ne besojmë që ti na ke bekuar edhe ti na ke ndihmuar që të kaloni mirë edhe pse ka pasu shumë vështërsi. Prandaj ne mund të jemi në këtë kohë për të adhuruar, për të dëgjuar fjallën tënde. O Zot, vërtet o Zot, ne po kalojmë kohën e vështirë, por ose ne duam të mbështetemi pra o Zot e ti, sepse ne kuptuam ose pa ndihmën tënde, pa mëshirën tënde, ne nuk mund të përballojmë këtë situatë. O Zot, pra ose na ndihmo ose vërtet, që të mos harojmë, që ne mund të përballojmë këtë situatë me ndihmën tënde, të lutem ose na forcë besimin tonë, edhe na jep ose vërtet zemër me pas këmbëngulje ose me adhuru ty, me shërby ty ose kudo që jemi, ose të lutem na ndihmo ose. Sot ose ne duam të kalojmë ose të ke adhuruar ty edhe të ke dëgjuar fjallën tënde, pra ta të lutem ose në ave kose të kemi prekje ose ne lutemi në emrin e Jezusit. Amen. A më të këndojmë bashkë, dua të le të këndojmë këngë që e dini mirë, sa hirë ma dështor, do të këndojmë edhe më të ndihni pas me e. Sahi madhështor që një fajto si mua më shpëto kur pritja u pashpresë e qo më kthe dhe më shëro për ty kem fri aj më mëso dhe që kështu pushi që është ndrim të ku a hirë filo, kur të thira me besi. Në qëto vështirësi, kihi për mua plus mjapto. Më qo gjerëso
레전 피알네조디 서바슈쿠 손 넬케미 텍스틴 네미아 카피툴리텟 와르군가 트렘부디에 데리테튼부디에 네미아 카피툴리텟 와르군가 테트렘부디에 데리테튼부디에 운도틀레지 바르구 트렘부디에 유무틀레지 바르구 카틀분디에 코스틀레테 레조임 서바슈쿠 응가냐라 응가냐 와르구 메라다지 titlele de credite și topive adorore de tăgit poplit priptorine de levită umblod în pran Esdras. Și curiosit păr de tăgiuar fiară de lige. E tântă și curiosit de lige ce s-o te chiște ură de la miară de mâni și cerbi. E te frere tu e te banuni în casul de geată. Este să moare de ștate. De ne tăgita citete de tăture de ne Ierusalim tu e te părhapnin dhe të shpalin një njoptim në të cilin të thue, shkojnë në marë dhe silja dhe dek u liri, dek u lastre, dek mërsirne, dek palme dhe dek me gjete të dendura për të bërë kasole, si që është të shkruar. Kështu tërë asambleja tyre që ishin këthyre nga roboria, ndërtoj kasole dhe banoj në to, nga koha i Joseut, birë të nunjet e deri në atë ditë. Birë të Izraelit nuk kishin bërë asë që të tje, dhe që një gëzim shumë i madhë. Ezra legjoj birin e librin e ligjit të Perëndis çdo ditë, nga dita e parë deri në ditën e fundit, e kremtuan festën e 7 ditë, ditën e 8 pati një asamble solene si që e kërkon ligji. Amen. Sot ne kemi temën edhe që një gëzim shumë i madhë. Edhe një do të legjoj edhe që një gëzim shumë i madhë. Po që që është shkruar në vargu 17, populli Izraeli ka pas një gëzim shumë të madhë. Prandaj ne mund të kuptojmë që peshimtar mund të kenë gëzim të veçan. Jo gëzim nga bota, por gëzimi nga kush, nga Perëndia. Pra, ne mund të ne duhet të kujtojmë këtë gjë për të jetuar në këtë situatë të vështirë. Si mendoni, a mund të kemi gëzim apo jo? Po, ndoshta mund të thoni po, por a duhet të mendojmë, a është gëzimi prej Zotit apo jo? A është gëzimi qelor apo jo? Pavarësisht nga situatë gjendja. Kam legjuar një historinë mrekullueshme. Është historia e një personi që quhet Kori Ten Boom. Është besimtare që ka jetuar në kohën e luftës botërore e dytë. Kori Ten Boomi ishte besimtare kruaja edhe ka ndihmuar judejnë, hebrejnë. Ajo ka fshehur judejnë edhe ajo u përpoq me ndihmua ata. Por, më në fund, nazistët kanë zbuluar ato edhe kanë arrestuar Kori Ten Boomin edhe ka burgosur. Edhe në burg, Kori Ten Boomi ka kaluar kone vështirë.
me torturim, me maltratim. Kështu ajo pati shumë një kohë të vështirë. Njëherë ajo ishte vurgosur në një dhomë të vogël, vetëm. Duhet të qëndronë, ka kalu 20 ditë vetëm. Edhe që atë asaj kohë, ajo ishte vërtet shumë shqesuar edhe të shpëruar, sa ajo të ndjente për të vërë vetë vrasje. Pra nda një ditë ajo provoj me vo vetë vrasje, tuk e ra zili me kokë. Por, në atë qashtë, ajo ka dëgjuar një zëri nga zemra, edhe ka dëgjuar, zëri ishte që, si me ndonë ti, a mund të ndimoj ty në këtë situatë, apo jo? A mund të jep ty një vend fshehur, një ndëmësën streja, apo? Streja. Pra ajo kuptoj në atë qashtë, nëse Zoti më ndihmon, unë mund të kaloj këtë situatë me ndihmën e Zotit. Pra kështu ajo ka kaluar 40 ditë. Kur doli nga burgu, të mësën burgu i vogur për një person, njerëzit kanë pa që Korthembumi ishte mërtet, ishte lumtur, se ajo kaloi në të mësën kone vështirë me Zotin. Pra, me këtë histori, kam kuptuar që edhe ne mund të kemi, të mësën, përvojën e tirë. Qëfar përvoja? Me përletuar Perëndin, edhe me përletu gëzimin e Zotit. Qysh është shkruar në tekst, të mësën, populli Izraeli kanë përletuar gëzimin e Zotit. Atër prandaj ne duhet të mësojmë se si mund të kemi gëzimin e Zotit, gëzimin qellor. Sot në tekst ne mund të mësojmë atë gjë, të mëson lidhje me të mëson gëzimin qellor. Të mëson që ne se si mund të kemi të mëson gëzim prej Zotit. Në tekst çysh kemi lexuar të mëson në vargutërim budje, unë dua të lexoj edhe një herë, ditën e dy kryet e shtëpive atërore të gjithë popullit, pritorin dhe levitë u mblodhën pranë Ezdrës, shkruesi për të dëgjuar fjalët e ligjit. Pra, ditën e dy, ne kemi lexuar, të mësën, kapitullit e vargun nga një deri 12, dhe unë kam predikuar, më përpara, të mësën, me datë 28, më duket, të mësën, djala e fundit në qeshor, dhe unë kam predikuar me atë test, edhe ne kemi kuptuar që ata kanë bërë një farë fest. Po, pasi mbaroi fest me ditën e parë, ditën e parë ata kanë kryer festën, por ditën e dytë, kryeret e shtëpive atërore, që është shkruar në vargu, të mëse kryeret e udhëheqësit, priptorin, levitë u mblodhën, pran kush? Ezdrës. Të mëse Ezdra kush është shkruesi? Për çfarë? Pse kanë kërkuar? Pse kanë kërkuar me qëndrë pranëse? Për të dëgjuar fjalët e ligjit. Për të dëgjuar fjalët e ligjit. Pra, ne me këtë varg, unë ne mund të kuptojmë, ne mund të mësojmë gjithashtu, se si mund të kemi çfarë? Të mësojmë gëzimi qelo. Nuk e di, a keni provuar një farë gëzim të veçanë, duke lexuar fjalën e Zotit edhe duke dëgjuar fjalën e Zotit. Besoj që ju keni përletuar gëzim të tjerë, duke dëgjuar predikimin ose duke lexuar fjalën e Zotit. Prandaj,
ne duhet të përpiqemi, ne duhet të përpiqemi pra, në, të mësën, me, me qënë pranë fjallës Zotit. Pranë fjallës Zotit. Sepse të ke të gjuar fjallën e Zotit edhe të ke legjuar fjallën e Zotit, ne mund të përletojmë në gëzim qëllon. Këtë ne nuk mund të shpegojmë pa të mësën te besimtar, te jo besimtar. Sepse jo besimtar nuk mund të kuptojmë. Edhe pa e përletuar, ne nuk mund të themi kjo është gëzimi prej Zotit. Personalisht, duke legjuar fjalën e Zotit, edhe duke studiuar, edhe duke dëgjuar fjalën e Zotit, unë ndjej shpesh, ose shumë herë, kam përletuar gëzim të veçantë. Është gëzimi qëllor. Pavarësisht të situata nga gjendja, fjala e Zotit më prek. Fjala e Zotit më prek. Fjala e Zotit më jep një gëzim të veçantë. Dhe kjo gëzim, kjo gëzim duke është sikur të mëson ne mund të kemi gëzim duke pa televizor ose duke këqyr YouTube. Dhe? Është gëzimi i veçantë. Gëzimi i veçantë. Pra ne unë duhet të inkurajoj që të keni vëne, që të jeni pran kujt? Fjallës. Pran fjallës. Të lutë, ju do të përletoni, duke legjuar fjallën e Zotit, edhe duke dëgjuar fjallën e Zotit, ju do të përletoni gëzim. Nëse doni pra me pas gëzim, edhe në kone vështirë. Po, nëse nuk e dëni, nuk e një, të mësën, vënet, është e vështirë, me kërku, të mësën, me qënë, pranë fjallës, po, ne kemi nevojë për gëzimin e Zotit. Prandaj ne duhet qysh është të shkojmë, ne duhet të qëndrojmë pranë fjallës Zotit. Pranë fjallës Zotit. Edhe fjalla e Zotit na jep gëzim. Prandaj duhet të inkurajoj që të lexoni fjallën, edhe që të dëgjoni fjallën. Në këtë kohë, të mësën, me koronavirus, ne duhet të kërkojmë gëzimin e Zotit. Por fjala sot teksti na mëson, ne mund të kemi gëzim duke qëndruar pranë fjalës së Zotit. Edhe një dëmëson mënyrë për të përletuar gëzimin qëllor, sot na mëson një gjë të veçantë. Ata duke qëndruar pranë Ezrës, ata kanë kuptuar një gjë të veçantë. Qysh është të kërë vargu të 14, gjetën të shkruar në ligj që Zoti kishte urdhëruar me anë të Mojsiut që bitë Izraelit duhet të banonin në kasolle gjatë festës muaj të 7. Dhe vargu 15, dhe në të gjitha qytetet e tyre dhe në Jerusalem duhet të përhapnin dhe të shpalin një njoptim në të cilin të thuhej shkoni në mal dhe silni andej degë ulliri, degë ullastre, degë mërsirne, degë palme dhe degë me gjetet të dendra për të bërë kasolle si që është shkruar. Shko dhe meson. Ata të ke dëgjuar fjallën e Zotit, nga Ezra kanë dëgjuar që ka një ligj, ligji Zotit të meson. Qërë ligji? Që populli Izraelit të banonin në kasor, që atë festës muaj të 7. Kjo festa quhet festa e kasoljes. Festa e kasoljes. Çfarë festa është pra? Kjo festa është prej Zotit. Zoti i ka kërku Mojsiu që bitë Izraeli të banonin në kasole. Pse? Sepse Zoti i donte që populli Izraeli të kujtonin që etërit e populli Izraeli kanë kaluar shkret të tjerë. Kanë kaluar shkret të tjerë pasi u shpëtuan nga, pasi kanë darë nga Egjipti të nësën. Me kujtu
qyshkan kaluar populli tumse etërit e popullit Izraelit tumse për të kujtuar shpëtimin e Zotit. Prandaj un mund të them një gjë të veçantë nga ky ngjarje. Çfarë mund të mësojmë pra? Këta kanë kuptuar fjalën e Zotit, duke lexuar, kanë pasur gëzim pra. Pra kështu ne mund të mësojmë, të mësojmë duke lexuar, duke mësuar, edhe duke dëgjuar fjalën e Zotit, ne mund të kuptojmë, të mësojmë vullnetin e Zotit. Kështu na jep gëzim. Ne mund të kemi gëzim kështu, duke mësuar fjalën e Zotit, duke pasur të mësën preke nga fjalën e Zotit. Por atëherë, pasi kanë kuptuar populli Izraelit, të mësën ligjin e Zotit, ata çka kanë bërë? Pra, çfarë kanë bërë pasi kanë kuptuar ligjin e Zotit? Ata kanë praktikuar ligjin e Zotit. Këta kanë vepruar, çështë është shkruar. Vargu 16 është shkruar kështu, atëherë populli shkoi jashtë dhe soli deve dhe i ndërtoi kasolle, kush mbi çatin e shtëpisë së tij, kush në oborin e tij, të tjerë në oborët e shtëpisë së Perëndis, në shesin e portës së ujrave dhe në shesin e portës së Efraimit. Kështu tërë asambleja atyre që ishin kthyer nga roboria ndërtoi kasolle dhe banoi në to nga koha e Josueut, mirë të nunit e deri në atë ditë, bitë Izrael nuk kishin bërë asgjë të tillë. Dhe që një gëzim shumë i madhë. Të mësën, këta kanë praktikuar. Pasi kanë kuptuar për ligjin e Zotit, lidhje me, të mësën, festën e kasulljes, ata kanë praktikuar kërkesin e Zotit. Kërkesin e Zotit. Çfarë mund të kuptojmë pra? Nëse ne tuam të kemi lumturi gëzim, gëzimi qelor, ne duhet të kërkojmë me praktiku vëndetin e Zotit. Kjo është të vërtet një mënyrë shumë të sigur. Nëse ne duham të gëzim prej Zotit, ne duhet të praktikojmë vëndetin e Zotit. Ne duhet të zbatojmë vëndetin e Zotit. Kjo është të mishter. Mishter. Ndoshta nuk ju mund të ju mund të mësën, pyes një, qështë mund të kemi, pra, qështë mund të kemi gëzim, duke pëfruar, duke praktikuar, të mësën, vënetin e Zotit. Po, është e vërtet. Qështë? Të ndimojmë të tjerë, është e vënetin e Zotit, apo jo? Po, atëherë, nëse ne provojmë me ndimu të tjerë, personalisht, u ndjeva, një farë gëzim të veçan. Të ke ndimuar të tjera. Kjo është vërnet i Zotit. Të mësën, ne mund të praktikojmë kështu. Pra, të lutem, nëse doni me probu, me pas gëzim të ma, ose të doni, nëse doni të jetoni me gëzimin e Zotit, të lutem, praktikojni vërnetin e Zotit. Praktiko një vëndetin e Zotit. Të ke praktikuar vëndetin e Zotit, ne mund të përletojnë gëzim të veçan, që vjen nga Zotit. Të lutë e letë të themi së bashku, të ke praktikuar vëndetin e Zotit, ne mund të kemi gëzimin që vjen nga Zotit. Êshtë e vërtet. Qështë është të shkurën në tështi, që kemi ndëgjuar sot? Sot, populli Izraeli kanë praktikuar vëndetin e Zotit, ligjin e Zotit. Pastaj ata kanë pas gëzim të madh. Kjo është sfida shumë të madh ndaj nesh. Në këtë situatë, këtë gjendje, të lutem, mos i mendojnë, çfarë mund të skemi diçka me vo. Mos i mendojnë negativisht. Skemi diçka me vo. Jo. Kemi ti qka me bo, qfar vëndetin e Zotit, të lute, kërko një vëndetin e Zotit në këtë situatë, për të praktikuar, për të zbatuar në jetën tonë. Pra, që do ti, kërko një o Zotit, qfar mund të bëjë unë sot? Qfar mund të bëjë unë sot?
për ty, për Zot. Atë Zoti do t'i tregoj. Po ndihmoj këtë këngë, po i këtë. Zoti do t'i jap një zemër. Atë provo me praktiku atë, edhe të të keni një farë gëzim, një farë lumëtëri. Unë mund të dëshmoj. Shumë herë edhe unë kam pas gëzimin e Zotit, duke praktikuar. Duke praktikuar vërtet vëndetin e Zotit. Qështë e dini, kote fundi është një libër është votuar apo jo? Kur unë kisha kuptuar që kemi nevoj, që kam nevoj me përkëthy një liber, unë një lizimi, edhe për të bërë, të mëse një liber në Shqip, me Shqip, ishte sfida e madhe, sfida e madhe. Pra, edhe pse isha, kisha, të mëse punu me përkëthy, ishte kurte e vështirë, ishte shumë e mundimshme puna, por pas kam kryer, kur kishte, kur ka dar libri, të mësën, kur ishte botuar libri, ndjeva një lumëtëri, një gëzim. Sidomos, pasi unë kam botuar, vërtet, kisha nevoj për buxhetin, me pagu, të mësën, për ato, për botimin, për libri. Po, pra, për këtë, të mësën, unë kisha nevoj për një farë para, apo për para, por, atini, një dit, një peshqimtari më ka thirrur, edhe më ka tregu. Ne kemi, kur mbullar para, për të mësën, për të ndimua. Ajo nuk e dinte, qëfar unë kam bërë. Por, ata, ajo ka thënë, ne kemi kur mbullar para, pa. Po, unë i thashë, po, unë kam nevoj për para, për të paguar këtë, për, të mësën, për botimin e libri. Kjo ishte, të mësën, përvoja fundi që kam për letuva. Si pas të mësën prekje Zotit, unë kam me fru, edhe Zotit më ka të në gëzim, pas të botimit, prap, duke të gjuar një lajmë të mirë, nga një të mësën motër, prap, unë nuk kam pas gëzim. Kjo është të mësën misteri veçanë, që ne mund të përjetohem si krishterë, si besimtarë. Pra dhe sot, unë dua të inkurajoj që të ke një vëndet me praktiku, me zbatu të mesë vëndetin e Zotit. Qëto ti, të lutem, qëto ti, kërkoni të Zotit, ozo, qëfar unë mund të bëjë? Ose, mund të lezoni, qëto ti, qështë unë një qoj, qëto ti të mesën një pasaj i prej Biblës, për të legjuar, ju mund të legjoni, edhe ju mund të mësën, kuptoni vullnetin e Zotit. Atëherë, ju mund të praktikoni, edhe ju mund të përletoni gëzimin. Mos u dyshoni, të lutem, mos u mendoni negativisht. Mos u mendoni negativisht. Shumë i sigur që ne do të kemi gëzim. Kur të praktikoj, të mësën vullnetin e Zotit. Që është të shkojnë në tekstin e Zotit. Pra, të lutem, tuk e kaluar, kone vështirë, tua të inkurajoj, që ne, tua të ndimojnë, të kujtojnë, që ne mund të jetojnë, edhe në këtë situatë, me gëzim. Që është, tuk e qëndruar pranë, të mëse fjallës, edhe tuk e praktikuar vëndetin e Zotit. Të lutem, kemi vullnet, me qenë pranë a fjellës, dhe mëse në pranë, pranë fjellës për të legjuar edhe për të dëgjuar fjallën e Zotit. Edhe një gjë, qëfar duke praktikuar, ne mund të kemi gëzim të veçanë që vjen nga Zotit. Të lutem, në këtë situatë vështirë, le të jetojmë me gëzim. A më të lutem së bashku? O Perëndi, faleminderit shumë. Sot ne kuptuam që ne mund të kemi gëzim të veçantë edhe në kohën e vështirë. Zot, por
gëzimi që është shkruar në Bibël, në Testin e Zotit, nuk është nga materiali, nuk është nga bota, por nga ti. Zot, ne duam të kemi gëzim të tirë, Zot. Ne duam të jetojmë me atë gëzim. Të lutim për andaj të na ndihmo të përletojmë gëzimin të në Zot. Pra so ne kuptojmë, Zot, se si mund të kemi gëzim të tirë. Të lutim, Zot. Ki më shirë ndaj në ishë, Zot. Të kërkojmë, ose me qënë pranë, Zot. Pranë fjallës atë, Zot. Pranë ose fjallës atë. Për të legjuar fjallën të ndë, për të dëgjuar fjallën të ndë, Zot. Të lutim, ose na ndihmo. Ose që thashtë të nandim ose kur të lexojmë ose kur të dëgjojmë ose fjallën tënde, të lutem na trego vërnetin tënë, edhe nandim ose të praktikojmë fjallën tënde ose edhe ose sot ne ose qëshin e kemi kuptuar ose tuk e praktikuar fjallën tënde, tuk e ose zbatuar fjallën tënde, ne mund të kemi ose vërtet gëzim të madhë ose që venim nga ti ose. Kjo është premtimi yt, kjo është besimi yt, ose pra të lutem na ndihmo ose të jetojmë vërtet me gëzim që vjen nga ti ose. Ne lutemi në emrin e Zotit Jezus. Amen. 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 Lavdi Zotit që ne mund të kalojmë në këtë mënyrë. Për mes internetit, takojemi prap javën tjetër, do të përpiqem me përgatitur predikimin e shërbesën. Mos harroni të merrni pjesën në çdo kohë në shërbesë. Pra, le të përfundojmë sot në shërbesën e Zotit me lutjen e Zotit. A më të në përfundojmë shërbesën sotit me lutjen e sotit. A ty vinë që i në qe, u shëntrop të emrit, arë të mbretëria jote, u vop të vëne ty në tokë si në qe, pukën të në të bërdishme, na e pësot, dhe na i farë fajetona, ashtu si që u afalim ne fajetorve tanë, dhe mos lejo të vjenë në të ndim, por na qëlirojnë nga i ligu, sepse jote ashtë mbretëria dhe fëqia dhe lakëtia për jetë. Amen. Amen. Kaloni mirë, dhe takojmë prapë. Mirë ta kopshim, mirë papshim, ditën e mirë.